Përveç që se ka zaptuar pronën publike, ne si banor ju drejtuam me kallëzim penal SPAK-ut. Kemi bërë ankesa në prokurori, kemi bërë ankesa të kryetari bashkisë, po gjithë banorët e pallatit. Kjo tokë që është zaptuar, ka qenë tokë me pronar, u është njohur pronarve, po nuk është kthyer sepse do të bëhej kopsht. Dhe pjesa tjetër shërbyse do të bëhej lulishte. Pra, meqense ne bëm gjithë ankesa, përveç saj si banor i drejtuar dhe kadastrës, dhe gjen rastin ta falenderoj jo Artan Lame që ishte përpara sepse ishim drejtuar dhe aty, por pasuesve të tij dhe kadastra vet mori një vendim dhe anulloi legalizimin sepse ishte bërë në mënyrë të kundraligjshme, duke marr masa disiplinore ndaj punojësve të kadastrës sepse një pronë publike nuk mund të tjetërsohet. Është e kundraligjshme. Meqense kadastra mori këtë vendim, ne kishim bu kallëzim dhe kallëzimi i SPAK-ut kaloi tek prokuroria e Tiranës. Gjyqtarja nuk e pranoi praktikën që kishte bërë vet kadastra që kishte analuar këtë. Unë në këto kushte gjyqi vazhdon sepse është ankimuar, është në gjykatën e apelit. Në të njëjtën kohë pronarët kanë bërë një padi civile për ta rikthyer tokën në emrin e tyre sepse meqense shteti nuk e do me bën kopsht, nuk mund ta marrë se një që nuk e ka tokë vetën dhe edhe vetë legalizimi ishte bërë në emër të një të moshuari dhe i moshuari ja dhuron atë ditë që del certifikata djalit të këtij mashtruesit që punon doganën e Tiranës. Atëherë meqense nuk e pranoi këtë vendim që kadastra anulloi legalizimin dhe kufizoi pronën për 99 vite, un kam kontaktuar me ministrin e brendshëm, me kryetarin e bashkisë dhe me vet Edi Ramën kam komunikuar edhe me letra dhe me mesazhe. Dhe i kam kërkuar ndim, i kam thënë, hajde mor zotëri, sepse siç ndodh tek ne, tek pallati jon, ndodh në gjithë Tiranën. Janë marrë hapësirat publike, lulishtet e janë bërë parkinge. Dhe ka arë vetë ministri brendshëm ta u lënë balla aty, dhe tha ke drejt, thirrje edhe një kryetar që ishte i krimit ekonomik, do ta ndjekim, do ta ndjekim. Çfarë mora vesh tani, sepse e lidha me fillimin. Çfarë mora vesh që ky mashtruesi që ka zaptuar pronën tonë publike qytetarëve, jo timen se unë jam deputet, nuk mund ta uli kokën edhe tiki kur është një veprim kundralishëm dhe kur banditat të zonë derën e pallatit. Çfarë bën ky? Ky paska një kushrit deputet. Dhe Edi Rama, Merion Velin, e organizojnë kurthin, i qojnë në përmet ti deputetit këti mashtrusit, edhe thotë boni kallëzim Aslanit për pasurin. SPAK-u nuk është kloni. Kloni për ju gazetarë që si njifni, ka qenë një gardë që kufizon të Sanile Edi, pra ndante Shqiprin me vendet e tjera fqinje, dhe po të kaloje klonin të vritëshin. SPAK-u është një struktur që do të hetoj, dhe ka për të tyrë gjdo kallëzim që vjen. Dhe ky mashtrusin, bashkëpunim me Edi Ramën e Rion Velin, e kanë organizuar për të bërë kallëzim për pasurin dhe SPAK-u është duke hetuar për pasurin, për shpinë time, për shpinë, një shpinë 100 metrë katrorë që kam këtu, për të cilën kam 20 vjetë që jetoj me 3 kalamaj aty. Pra, për këtë, organizimi. Çfarë deklaruat ju javën e kaluar për 21 janari? S'kam thënë janari. Jeni thirrur një herë për 21 janari? Jo, nuk jam thirrur. Qose thirrem do të vi. S'ka problem, s'kam qenë. Keni qenë ju në protest? Po, kam qenë 21 janari, po. Emri juaj përmendet, prisin të thriteni, ju kanë njoftuar. Qose vi do të në qose më thrasin do të vi se kam hangër edhe gurë në shpinë atë ditë dhe nduket se akoma më dhe në shpinë. Faleminderit. Shpinë që kam këtu 100 metër katror shpinë e kam marrë 2006 në zotëri dhe jetoj që në 2006, por thashë edhe njerë, këta kanë drejtë, unë s'kam asgjë, me SPAK-un, këto duhet hetojnë. I thash me Iliran Qela. Kështu që Edi Rama, Iliran Qela, djali i tij, a Iliran e ka bu kallëzimin pra. Po doni hajdi me mua, shkojmë tani dhe se më fal se harrova edhe diçka tjetër. Erion Velia, megjithëse un kam komunikuar disa herë tjetër, ja ka shtruar, ja ka bu me pllaka pronën e atij sepse me letra e ka akoma derisa t'ia kthin nga. Pra e ka kufiz, e ka shtruar me paret tona që edhe ai e shfrytëzon për parking. Ka personi që ju ka dhazuar si e ka emrin dhe njëri? E thash për Iliran Qela. Sa pisi nga ky hetim, nga ky vetim? Unë pres drejtësi, pres zbatim procedurave të ligjit dhe thash edhe një herë, SPAK-u nuk është kloni, e kanë për detyrë. Çdo kallëzim që vjen do ta hetoj. Faleminderit ju. Falim